Silueta e biznesmenit Ervis Martinaj është par për herë të fundit më 7 gusht 2022 në ambjente dhe një hoteli në plajin e Durësit. Edhe një dit më pas, më 8 gusht 2022, imazhi i tij është par në Tiran në ambjente dhe një biznesi që ndodhet në zonën e Zogut të Zi. Në TV Televizion mëson se të dyja pamjet filmike të kamerave të sigurisë e këtyre bizneseve janë sekuestruar tashmë nga ana e prokurorisë Laçit dhe po verifikohen me imtësi. Ndërko personat e fundit që a i ka qenë në shoqëri në datën 7 gusht ishin Jeton Lami, ndimës specialist tek operacionalia e policisë së shtetit dhe një vajzë nga qyteti Durësit. Dhoma në hotel e rezulton të jetë marrë në emër të punonjësit të policisë Jeton Lamit, i cili e ka quar vajzën atje. Pas qëndrimit një natë në hotel, sërish Jeton Lami me makinën tip Audi A8, ka shkuar, ka qëndruar disa momente me Martinaj në kafe dhe është larguar së bashku me biznesmenin dhe vajzën në drejtim të Durësit. Vajza është identifikuar dhe marrë në pyetje, por as ajo dhe as Jeton Lami nuk kanë treguar se ku është transportuar më pas Ervis Martinaj. Ndërko kamera e një biznesi të njohur pranë Zogut të Zi në Tiran ka filmuar siluetën e Ervis Martinaj. Pas këti momenti të filmuar, nuk dihet asnjë rrethan rreth itinerarit dhe vendosjes së tij. Sipas policisë, Tirana dhe jo Durësi është vendi i fundit ku është zhdukur Martinaj, ndërsa punonjësi i policisë Jeton Lami nuk ka pranuar të flasë asnjë fjalë. Lami është shoqëruar sot në gjykatë me jelek antiplumb, ndërsa veprimet e tij ngelen të dyshimta. Zhdukja e njeriut që në Shqipëri konsiderohet si mbreti i lojrave të fatit, tashmë ka hyrë në spiralin e çështjeve të hetuara pa rezultat nga prokuroria shqiptare. Prej 18 majt 2022, Martinaj rezulton i shpallur në kërkim nga prokuroria e posaçme SPAK në kuadër të operacionit Plumbi Art, e teksa SPAK ka vijuar hetimet dhe policia operacionale ka ndërbarë disa operacione për arestimin e tij. Më 17 korik 2022, Martinaj u godit mjaftërënd duke i ekzekutuar djalin e Xhaxhait, Brilan Martinaj, shokun Diklen Vatën dhe komshiun Besmir Hoxha.